hiqet me një farë forme, cila mendoni se është besoj e vërtita? Besoj që mediat edhe popullë e ka rëzusur relativi. Tash nuk e dija kam patur të drejt mediat edhe popullë që e ka rëzuar, por thjesht është një person, duket që është një person që nuk mund të adhëroj shumë presionin e publikut. Është një profesionist që më shumë si që ta pëm duket Fidani, më shumë është një personalitet i cili do duaj të ajpë të kontributin në një në sektorin e shëndetësis, por në një diktaster ku nuk ka presion të madhë nga ana e publikut dhe medjave. Po është rëzim klasik nga ana e publikut dhe medjave. Publiku e media e ka rëzuar. Ok? Po, ka pajtoshtë të? Vrejo të jo. Pse?